Me mbërritjen e stinës së Pranverës, mijëra qytetari janë drejtuar hipermarketit më të madh në vend, Megatek, për të lullzuar, gjelbëruar dhe dekoruar mjedisat e tyre. Këto ditë përkojnë gjithashtu me çeljen e ditëve të kopshtarisë, ndaj Megatek ofron asistencë dhe mbjellje falas nga inxhinierët më të mirë botanik për mbi 800 lloje lulesh. Pemë frutore dhe 1400 lloje vazosh vijnë nga trendet e fundit të tregut evropian. Familjarë dhe biznese shprehen se kanë gjetur cilësinë, çmimin dhe shërbimin në Megatek. Me të vërtet është bërë shumë bukur, këtu është një mrekulli, mund të gjesh çfarë dëshiron, domethënë madje edhe deri te lulishtet, për lulishte mund të gjesh shatërvane, gjëra shumë të bukura. Unë sot erdha nga Prishtina edhe isha shumë e interesuar të shoh këto gjërat për lulishten, ishin shumë jashtëzakonisht të bukura. Me kompanitë dhe bizneset që zotërojmë, ne i drejtojmë shpesh Megatekut. Megateku mund të them që kohët e fundit ka bërë një përparim shumë të dukshëm në gamën e produkteve që ka ofruar, në cilësinë e mallrave që ofron, dhe për më tepër ka dhe shërbimet që të ndihmon, të asiston me arkitekt, me punonjës goxha të kualifikuar, gjithashtu dhe transportin e kanë falas. Olta Leka, specialiste komunikimi në Megatek, bërë me dije se mijëra produkte të reja dhe oferta të stinës arrin ulje deri në 65%. Këtë Pranverë, si asnjë vit tjetër, kemi sjell për klientët tanë mijëra produkte të reja, me dizenjot më të fundit, dhe oferta që shkojnë deri në 65% ulje, duke filluar nga Dekori, Mobilimi, Kuzhina apo Ndricmi. Sektori kopshtarisë është kthyer vërtet një Megakopsht, me lule pafund, fara bimësh, ushqyes, Fidanë, vazo, Dekori dhe arredim kopshti me çmime më të mira në treg. Mirpresim çdo qytetar, familje dhe biznes që të festojmë së bashku ardhen e Pranverës. Ditët e kopshtarisë në Megatek do të qëndrojnë të hapura nga 7 marsi deri në 15 prill.